për të prezantuar të ftuarin tim të parë dhe të fundit, sepse do të qëndroj gjatë me këtë të ftuarin, për shumë arsye. Kush është? Shikoni, në të gjitha rastet, kur pyet Eno Bozdo në anëtarin e kryesisë Partisë Demokratike dhe njohësi mirë i ekonomisë dhe financave në të këtij vendi, nuk lodhet së përsërituri se Shqipëria po drejtohet, gjithnjë sipas tij, drejt një krize të paprecedente ekonomike. Argumentet që sjell Eno në mbrojtje në të këtyre këmbanave të tij blu, e cilësoj këmbana blu, sepse nëse shikon këmbanat e rilindjes, duket sikur jeni një vend nordik, për sa i përket të ardhurave ose benefiteve ose begatisë që po kalojmë. Pra, argumentet që sjell Eno në mbrojtje të këtij alarmeve të tij janë banka botërore dhe parashikimet e saj, borxhi i stërmall, turizmi në kolaps, PPP-t apo koncesionet. Kur i referohem bankës botërore dhe në FMN-s, Eno është i qetë, sepse nuk merr asnjë parti pri, për faktin që janë dy institucione të rënda me peshë që kanë thënë fjalën e tyre. Për sa i përket argumentave të tjerë, kjo mbetet për tu parë. Sa është ngjyrimi blu, sa është ngjyrimi opozitar, gjithsesi, shënsi ka. I them mirëmbrëma dhe mirë se është bashkuar Eno, faleminderit. Mirëmbrëma. Pas 7 vite qeverisje të së Majtës me mbi 18 taksa dhe 150 ndryshime në ligjet fiskale në sistemin tatimor, me borxhin që është i stërmall, si kundër thotë në opozita. A keni juve, kur them juve si forcë politike, një shifër konkrete të dëmit ekonomik dhe financiar që kjo qeveri i ka bërë taksa paguesve mbas 7 viteve që i ka drejtuar? 10 miliard, 20 miliard, është bërë në një llogari nga ana e PD-s? Do të thoja që kuantifikimi i dëmit dhe ajo çfarë nën kuptoj me dëm ka kuptime të ndryshme në kontekste të ndryshme. Një dëm për shembull mund të jetë ajo që për llogarit kontrolli i lartë i shtetit, që Po. Me cilin flitet mbi 6 miliard euro dëm të procedurave të cilat kanë çuar ose në shpërdorim ose në korrupsion ose mos eficiencë ekonomike të parave tona. Në 6 miliard euro në 7 vite është një shumë e stërmadhe për shtetin shqiptar. Më fal, ka një autor kjo vjedhje stërmadhe 6 miliard? Sigurisht, administrata do të çonte çdo qeveri në Nuremberg, apo jo? Ju e thoni administrata. Një minutë, se këtu bëjmë një dallim. Administrata është. Se kontrolli i lartë i shtetit kontrollon vetëm administratën. Okej. Atëherë nuk kemi emra nominal. Jo, sigurisht që ka emra nominal, dhe kontrolli i lartë i shtetit në raste të caktuara ka proceduar me padi personale ndaj autoriteteve, qofshin vendore, qofshin qendrore, emër për emër, rast pas rasti. Pastaj është çështje e prokurorisë në gjykimin e saj, por sigurisht që në një klim të tillë politike kur prokuroria, e cila ka qenë pjesë aktive e të ashtu quajtur reformës në drejtësi, është e kapur, është përgjithsisht e kapur, do të thoja unë, është shumë e vështirë që kultura e pandëshkueshmërisë në një çast caktuar të stopojnë këtë vend. Dhe ky është problemi kryesor. Sot mentaliteti i atij që jeton në Shqipëri është që në këtë vend mund të ndodhë gjithçka, dhe çfarë do lloj gjëje që mund të ndodhë, por dikush patjetër do t'ja hedh situatës. Kjo ka ndodhur edhe gjatë qeverisjes tuaj, Eno, besoj, apo jo? Ti jemi realist. Kam përshtypjen që kjo ndodh në të gjitha vendet të cilat vijnë nga një histori e caktuar, nga mungesë tradicionale. Çështja nuk është nëse ndodh apo jo. Në raste të caktuara, ndoshta kemi raste të cilat kjo ndodh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vendi me sistemin e drejtësisë më të fortë në botë. Çështja është nëse në krahasim me 10 vjeçarin e fundit, ky 7 vjeçar ka shënuar përparim në konceptin e kulturës së pandëshkueshmërisë, në konceptin e luftës kundër korrupsionit, krimit të organizuar, eficiencës apo jo të administratës, apo jo. Apo ka qëndruar në vend, apo ka bërë një regres të fortë, siç na rezulton. E gjitha, sepse në fund të ditës jeta është përpjekje dhe standardi i mrekullueshëm dhe i artë ndoshta nuk arrihet kurrë. Edhe vendet nordike kanë në raste të tilla të pandëshkueshmërisë. Por thelbi është, në krahasim me 10 vite më parë, Shqipëria sot shqiptarët sot janë më optimistë, janë në gjendje më të mirë ekonomike,
krimi organizuar është më i luftuar apo është partner me shtetin. Dhe të gjitha këto me radhë. Të gjitha këto sigurisht që kanë një pikpyetje dhe kanë një përgjigje dhe mua më rezultojnë se në gjitha këto indikatorë shoqëria shqiptare është më e goditur dhe shteti shqiptar është thellësisht më i dobët në mos komplic me krimin e organizuar dhe marrim varfërinë, no. Ku jemi sot në raport me varfërinë? Jemi 10 vjet përpara, jemi në 2005, 2004, në 98-ën, për sa i përket varfërisë. Sot një shqiptar i 2021-sit është po ka që varfër. Sot një shqiptar i 2021-sit është mjaft më i varfër se shqiptari i 2012-s. 26% sipas Ballkan Barometrit, që është një indikator shumë interesant i publikuar javën e parë, 26% e shqiptarëve kanë deklaruar që nuk kanë para për të shpenzuar për të ngrënë për energji elektrike dhe për ujë. Pra 1/4, kjo konsiderohet varfëri pothuajse ekstreme. Pra imagjinoni që 1/4 e këtij vendi ndodhet realisht në pikpyetjet e përditshme të mjetesës. Kjo është varfëria. Dhe varfëria nuk është kjo është uluritse, kjo është uluritse apo jo? Kjo është uluritse, jo thjesht për në pikpamje humanitare. Kur mendon që 1 në 4 persona në Shqipëri, ata që ne i shohim për ditë, ndodhet në këtë situatë, sigurisht është një pikëllim i madh personal dhe shpirtëror. Por kjo është uluritse dhe është shumë problematike, veçanërisht për atë që premton vendi për ngritjen ekonomike. Varfëria ekstreme do të thotë mizerabilitet, do të thotë kushte shumë të vështira jetese, do të thotë pamundësi për të shkolluar, pamundësia për të shkolluar pastaj në terma afatmes me afatgjat jep ndikim të tillë në zhvillimin ekonomik dhe social të vendit. Ky është problemi kryesor i varfërisë. Kur dëgjon ekonomistët e Partisë Demokratike has në shifra të frikshme, shikoni po ju rendit disa. 1500 persona humbin punën çdo ditë, thotë Partia Demokratike, mbi 65.000 familje në kufirin e mbijetesës, më korrigjon shifra. Borxhi është rritur mbi 2.3 miliardë euro. 2.1 miliardë euro nuk u nxorën nga xhepat e shqiptarëve. Dhe shifra të tjera se nuk dua të. Si pasojë me këtë pasqyrë, Eno, i bie që ne të jemi përtej kufirit të varfërisë, ose i bie të jemi në shtetet e Afrikës subsahariane. Ndoshta jo kaq në atë nivel, por në krahasim me pozitën gjeografike ku jemi në Evropë, sigurisht që meritojmë quajmë. A ka pak hiperbolizëm në këto shifra? Në asnjë nga shifrat që ju cituat nuk ka as pak hiperbolizëm. Janë shifra të cituara të dala jo thjesht nga analistët dhe ata që punojnë afër Partisë Demokratike, po janë shifra të cilat ju i gjeni lehtësisht në të gjitha raportet e fundit që kanë lidhje me të bërin biznes në Shqipëri, me klimën e biznesit në Shqipëri, me raportin e kontrollit lartë shtetit, të gjitha këto, edhe me dënat zyrtare të qeverisë zyrtare të instatit. Një pyetje tjetër, juve thatë 26% janë në kufirin minimal të jetesës, pra nuk arrin dot të ushqehen. Si e shpjegoni ju faktin që ky 26% në një vend tjetër do kishte mësyrë tregjet, supermarketet, vilat e oligarkëve, kryeministrin, çfarë ndodh me shqiptarin? Juve jeni njohësi mirë. Pse jemi kaq të? Një njeri që i heq bukë në gojë dhe që nuk ngrihet, i bie që keni juve një shpjegim tuaj? Kam një shpjegim. Kjo është e frikshme të mendosh. Në pikpamjen time personale, një shoqëri e cila ka vuajtur për 50 vite në atë që njerëzit e quajnë gabim diktaturë, por në fakt ka qenë regjim totalitar, e cila papritur pa kuptuar gdhihet me demokracinë në dorë dhe nuk e kupton dot se çfarë do të thotë. Në radhë parë është përgjegjësi ndaj vetes dhe nga familjes. E cila veçanërisht në vitet e fundit ka qenë në 7 vitet e fundit ka qenë një dhunë shtetërore të organizuar dhe të mirëmenduar. Një ndër aksionet, më lejoni të kthehem pak mbrapa vetëm 6 vite më parë. Një ndër aksionet me cilët zoti Rama, kryeministri, e nisi të bërin shtetë të tij, ju e mbani mend, ishin burgosja qoftë për një faturë energjie të papaguar, edhe kur familja ishte në pamundësi ekonomike për ta bërë gjë. Burgosja pse kapi dhe futja në burg, pse dikush ndërtonte dritarin apo rregullonte çatin. Një dhunë e tillë, pothuajse sistematike,
e ka dhënë efektin e saj. Unë ju them që në kontaktet e mia të përditshme me biznesin, me njerëz që janë afër tij, ata që ankohen për ditë për klimën e biznesit, për taksat e larta, për ekonominë e cila po shkon në drejtim të paditur, kanë vetëm një merak, mundësisht që të mos dalin në kamera në fotografi me eksponent Partisë Demokratike, sepse eficienca e makinës së Edi Ramës në këtë pikë duhet përgëzuar në thonjza. Ditën e nesërme, të nesërmen, me siguri aty do të dynden të gjithë llojet e inspektoriateve dhe biznesin e shkret do ta kpusin në gjoba derisa t'i marrin frymën. Prandaj nëse jetojmë në një kulturë varfërie, në një situatë varfërie, e cila shoqërohet me kulturën e ndëshkimit të fortë, nuk është e pashpjegueshme dhe mungesa e reagimit shoqëror. Vende të tjera, të cilat kanë kulturë shumë të madhe demokratike, po them ndoshta Gjermania, ndoshta Spanja, ndoshta Italia, në situata të caktuara atyre, jo më larg, në shekullin e kaluar, kanë qenë eksaktësisht në situata të tilla. Prandaj ka një shpjegim për këtë gjë. Ju jeni anëtari kryesisë Partisë Demokratike dhe shumë pyetjet mia i drejtohen të themi në kupolës Partisë Demokratike, pyetja në vijim është e tillë. Juve keni mbrojtur gjatë gjithë këtyre 8 viteve shqiptarin më të humbur që është dënuar nga të majtët se ka vjedhur ose ka ndërtuar një mur në katundin më të humbur të Shqipërisë. Pyetja në vijim është: nuk kam dëgjuar unë ende asnjë fjalë zyrtare nga Selia dhe kupola e PD-s në lidhje me dënimin penal të kryeministrit për humbjen e taksave nga taksat e shqiptarëve të 109 milion eurove si rezultat i veprimeve të tij ndaj Beketit. Pse se keni bërë një gjë tillë? Kam përshtypjen që ku të dilni dhe të thoni veprimi i parë që do bëj qeveria Basha është hapja çështjes penale për kryeministrin. Ka përshtypjen që ka ndodhur në një konferencë shtypi kur fakti mori vulën përfundimtare. Në një konferencë shtypi të organizuar mos gaboj një javë mbar nga Partia Demokratike, ka qenë mos gaboj zoti Alibej, i cili ka thënë këtë gjë dhe ka thënë që Rama duhet përgjigjet me pasurinë e tij personale për këtë gjë. Pra këto nuk janë para që duhet i marrën shqiptarëve, apo taksa paguese shqiptar. Pra sipas kësaj që thot zoti Alibej, ai mban përgjegjësi personale dhe penale. Ta mbaroj. Do kemi një proces penal ndaj zotit Rama, besoj apo jo? Nëse do kemi proces penal apo jo e vendos gjykata, por Partia Demokratike do të bëj denoncimin e saj që çështja do shkojë drejt një përgjegjësie penale. Dakor. Ecim. Duke parë kuadrin makrofiskal, qeveria është duke përgatitur një rishikim të dytë të buxhetit ku parashikohet ulje deri në -5%. Jam dakord? Jam okay. Bergji parashikon që ekonomia shqiptare të bjerë me -9%. Me këto shifra, Eno, si shpjegohet që ose cila është përgjegjësia kryesore e ekzekutivit, duke marrë parasysh faktin që një ekzekutiv është si një kryetar familje, që e merr familjen nga pika A dhe e çon në pikën B. Pra e pasuron, i shton. Ky kryefamiljari ynë nga pika A e çoi në pikën -B. Keni juve si forcë politike një program alternativ që mua të më mbush mendjen që nesër t'ju vi, kur të mua, atyre që janë duke na ndjekur, të vinë me vrap të hedhin votën tuaj, sepse keni marrë përsipër ta çoni nga pika A në pikën A+? Dy pyetje në një pyetje të vetme, spari cili është roli i ekzekutivit në këtë. Le të bijem dakord të themi që ekzekutivi shqiptar nuk pati asnjë lloj përgjegjësie për pandemin, apo jo? Po. Sepse pandemia nuk u shkaktua nga ne ishim pjesë e viktimizimit si gjithë vendet e tjera prej pandemisë. Ajo që për cilën pati ekzekutivi ka përgjegjësi të rëndë dhe duhet të mbajë përgjegjësi është mënyra se si e menaxhoi pandemin. Dhe pandemin vendet e menaxhuan në 2 drejtime. Drejtimi i parë ishte ai që quhet distancimi social dhe masa të rrepta për distancimin social. Drejtimi i dytë ishte menaxhimi i ekonomisë, e cila në mënyrë të pashmangshme do të vuante prej distancimit social. Në drejtimin e parë, pavarësisht kërkesave të shpeshta, shumë të shpeshta nga ç'do duhet ishte të zotit Basha për çështje të testimit. Ju e mbani mend që 3 muaj më parë
Lulzim Basha dilte pothuajse për ditë në konferencë shtypi dhe kërkonte qeverisë testime, sa ishte e mundur që të bëshin testime, për sa kohë popullata ishte e izoluar. Një gjë e tillë nuk ndodhi. Ajo që ndodhi ishin pamjet e përditshme të kryeministrit, me tanke, mitraloza, pamjet e përditshme të kryeministrit, i cili vendoste oraret dhe kur duhet shëtisin qend. Tutje e humorit, se nuk ka asgjë për të qeshur. Praktikisht ne nuk bëm atë që duhet të bënim në kohën kur mund ta bënim, pra testimi. Sot ju e shikoni vetë që pandemia është totalisht jashtë kontrollit. Hidhemi tek komponenti i dytë, i cili ka lidhje me menaxhimin ekonomik. Shqipërisë nuk i kërkoi të vinte shifra në ndihmë në injektim të ekonomisë saj reale, saç vinte Italia, Gjermania, Spanja apo Franca. Këto janë shifrat pa imagjinueshme, të pakapshme për ne. Por, ajo që ne i kemi kërkuar është që së paku të vinte atë përqindje të buxhetit shtetit që vinte Italia, Franca, Gjermania. Në mos nuk ishte dakord me këto vende, të paktën të vendoste ai saç vinte Maqedonia, që ka një buxhet më vogël. Apo të vendoste qoftë edhe se sa vuri Kosova në ndihmë të ekonomisë, e cila e ka buxhetin e saj 2 herë më të vogël se Shqipëria. Asgjë nga këto nuk ndodhi. Dhe sot jemi në krizën më të rëndë ekonomike. Ekonomia është në rënë lirë, ju flisni për 5-9%, unë ju them që me siguri ka për të kaluar 10%, dhe ende nuk e ditë se kur do mbrim, sepse, siç e shikoni ju vetë, ne kemi një rikthim shumë të fortë të pandemisë, gjë që në shtator mund të na detyrojë në skenare krejt të pamenduar. Krejt të pamenduar. Mos u verifikoft kjo që themi, por frika është atje. Pra, çfarë ka ndodhur? Si në asnjë vend tjetër të prekur nga pandemia, ekonomia shqiptare, biznesi prodhues, turizmi, bujësia, eksportet, kanë marrë pothuajse zero para në ndihmë të aktivitetit tyre ekonomik. Dhe sot ne jemi duke e vuajtur këto. Në një kohë që borxhi është rritur me 1.1 miliard euro. Kemi 650 milion euro të marra nga euro-bondi, kemi 180 milion euro të marra nga Bashkimi Evropian, 190 milion dollar të marra nga Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe 100 milion euro të tjera të marra borxh nga tregu i brendshëm. Pra, sot ne kemi borxh të akumuluar që është në llogaritë thesare, pra në llogaritë qeverisë 1.1 miliard. Me këto 1.1 miliard, a mund të më thot njëri kush është plani i qeverisë shqiptare? Këto 1.1 miliard ku do shkojnë? Versioni A është të ndahen midis likuiditet për ekonominë, për konsumin, për papunësinë, për bujësinë, për eksportet. Versioni B, i cili me sa duket për fatkeqësh dhe versioni i qeverisë, është që 1.1 miliard euro të shkojnë të gjitha në pagesën e një rruge, e cila për momentin nuk e hyn punë kërkujt. Milot-Fier, dhe që e varros përfundimisht kredibilitetin makro-ekonomik të Shqipërisë dhe e çon në pothuajse në gremin. Pra, sot situata është e tillë. Asnjëri nuk ka asnjë informacion çfarë do të ndodhë, ndërsa përballë këtyre shqetësimeve shumë mëdha që ka shoqëria shqiptare. A, çfarë do të ndodhë me Covidin, me pandeminë? Cila është strategjia që ne do kemi? B, çfarë do të ndodhë me ekonominë dhe në rastin më të keq që mos ndodh, që ne detyrohemi të bllokohemi përsëri, se mund të ketë bllokime edhe të pjetshme. Këto 1.1 miliard euro ku do përdoren? Në vend që t'japi shpjegime kryeministri, dikur që shifrat e infektimeve ishin shumë të ulta 5, 6, 7 për ditë, kryeministrin e kishim për ditë në televizor. Sot që shifrat janë pothuajse 10-15 herë më të larta, kryeministri del dhe ha dreka darka me Tërmet Peçin. Dhe nuk ke përgjigje se çfarë do ndodh me këto. Po ndihja sot zonjën Tabaku në një dalje të saj përpara mediave dhe tha që nga garancia sovrane kanë përfituar vetëm oligarkët dhe klientët e Edi Rama. Se ndjekim prononcimin e zonjës Tabaku dhe rikthehemi. Kredite miratuara nga bankat e nivelit të dytë, si pasojë e fondit të garancisë sovrane, kapin vlerën e 3.9 miliard lekësh, nga cilat 10 kompani që kanë koncesionet kryesore në Shqipëri kanë përfituar 2 miliard lek, ose pothuajse 50% të këtij fondi. Ndërkohë që oligarkët e PPP-ve përfitojnë nga kjo garanci sovrane, si përmarrje, si fasoneri, hoteleri, turizëm, që u detyruan të largonin nga puna në qindra punonjës, nuk kanë përfituar asgjë. Kjo nuk është rasti, pasi Edi Rama që prej ditës së parë të pushtetit ka pasur një dhe vetëm një qëllim, të jetë dhe të punojë në funksion të kësaj pakice. Prandaj sot shumica e qytetarëve të vendit e gjejnë veten më të varfër se dje. Ishte kjo Rida Tabaku, rikthehem me pyetjen që do t'i bëj Eno Bozdo, sa keni juve
në fakte konkrete që kjo garanci sovrane u ka shkuar vetëm oligarkëve, no? Ajo që Partia Demokratike ka denoncuar sot nëpërmjet zonës tabaku është që janë 3.9 miliard lek të cilat janë shpenzuar në garancin, instrumentin e garancisë sovrane, ku 2 miliard lek ose diçka më shumë se 50% i kanë vajtur 10 kompanive të cilat janë kompani koncesionare të ashtu quajtur, dikush i thot oligark, unë i them klient dhe miqtë e kryeministrit. Dhe kjo kuptohet qartë pse çfarë disbalance të madhe ka në trajtimin e miqve dhe të shokëve dhe klubit familjarëve dhe të gjithë bizneseve tjera të marrës bashku. Okej. Mirë, 18:26, të gjitha këto argumente që ka renditur deri në këto momente Anëtari kryesisë Partisë Demokratike, argumente politike, por dhe jo vetëm, do të kishin mjaftuar që të kishin shpërbërë çdo qeveri normale në Europë, në Afrikë apo në Azinë e Largme. E po gjithsesi, ne jemi në Ballkan. Do t'i rikthejmë bisedës me një mbas hapësirës publicitare me pyetjen dakord kjo qeveri që na ka kthyer në 2012. Po pse duhet i besojmë në programit ekonomik të Partisë Demokratike dhe asaj çfarë zoti Basha është duke shpërndar nga cepi në cep i Shqipërisë. Mirë, jam rikthyer 18:31, vijoj bisedën me Eno Bozdo, anëtarin e kryesisë Partisë Demokratike, në të cilin do ta pyes me pyetjen vijim e cila është drejt për drejt, të flasim pak për planin ekonomik të partisë tuaj, no. Cilat janë disa nga themelet kryesore mbi të cilat do të ngrihet vizioni juaj si forcë politike, vizioni ekonomik, po vizioni ekonomik që të më detyroj mua të më ngrej dhe të më çoj me vrap tek kutia e votimit që t'ju votoj juve? Përgjigje normalisht është një përgjigje e gjatë. Pra, do t'jem unë me i pasur në qeverisjen e PD-s, sepse ta bëjmë pyetjen të thjeshtë. Do t'jetë qytetari shqiptar me i pasur? Ju gjithmonë keni qenë më të pasur në çdo qeverisë të Partisë Demokratike. Gjithmonë, dhe prap do t'jeni. Por t'i kthehemi pyetjes. Dhe kur them ju, jo vetëm ju si Rezear, por qartë është e vërtetë. Them të gjithë. Është e vërtetë. Kanë qenë gjithmonë më të pasur, relativisht më të pasur në të gjitha periudhat kur Partia Demokratike ka qeverisur vendin. Dhe Partia Demokratike është partia e qendrës djathtë dhe si kredo të saj morale gjithmonë e ka patur, e ka shprehur një mjedis sa më liberal, jo regulator për bizneset, taksat ulta, klim misore për investitorët, procedurat të lehtësuara, eliminim në maksimum të lejeve, licencave, autorizimeve, si dhe reforma strukturore të cilat nëse i ktheheni historisë, reformat që kanë lidhje me strukturën e ekonomisë, që po i ktheheni historisë do të shikoni se reformat më të mëdha në këtë vend janë bërë në periudhën 92-96, 2005-2009. Dhe përsëri ka ardhur koha. Pse programi i Partisë Demokratike? Sepse ndeshmërisht ju them, nuk ka, tani për tani, nuk ka asnjë rrugë tjetër për të rindezur ekonominë e Shqipërisë. Në 2013, pasi kemi humbur zgjedhjet, unë personalisht, të paktën ja ruaj vetes këtë, më falni për mungesën e modestisë, në disa shkrime kam argumentuar që taksa progresive që Edi Rama po implementonte në vend, nuk ishte përgjigje e duhur ndaj krizës ekonomike botërore dhe ndaj konkurrencës që Shqipëria haste në investimet e huaja direkte, veçanërisht për vendet e rajonit të cilat kishin ulur në mënyrë drastike. Por në atë kohë, edhe imagjinata ime më dashakeqe në thonjza nuk mbrinte dot të imagjinonte çfarë do të ndodhte në Shqipëri. Se në Shqipëri nuk është se u ritën thjesht taksat. Nuk është se ju rit taksa juaj, u godit shtresa e mesme në mënyrë të pamëshirshme, u godit biznesi, por në Shqipëri, mbi të gjitha, në fund të ditës taksat mund të jenë përballueshme nëse ti ke një klim shumë të mirë të bërit biznes. Ti nuk ke korrupsion, ti ke një administratë eficiente dhe ti ke edhe një sistem gjyqësor që t'jep të drejtën kur ti e meriton të drejtën për këtë gjë. Problemi është që të gjitha këto ecën paralel dhe u përkeqësuan në një mënyrë të përshpejtuar. Dhe atëherë çfarë duhet të bëjmë? Për para 4-5 viteve mund kishte gjëra që mund të ndryshën. Tani e gjitha duhet pluguar dhe kthehur mbrapsht. Që mos ta bëj të gjatë. Ne do t'ulim taksat në mënyrë drastike. Për të gjithë ata që janë skeptik dhe thonë ku do t'i gjeni ju parat, se kjo është pyetja më e mençur që mund të bëhet. Unë ju them këtë gjë, që sipas vlerësimeve Bankës Botërore, Fondit Monetar Ndërkombëtar, afërsisht 50% e ekonomisë shqiptare sot është në informalitet mbi të gjitha për shkak të ngarkesës lartë fiskale.
Dhe Shqipëria është vendi me ngarkesën më të lartë fiskale në rajon. Atëherë, do të bëjmë atë që bëm në vitin 2006. Në vitin 2006 në më shumë se përgjysmuan taksat. Tatimi korporativ ishte 23% dhe ne çuam 10%. Dhe gjithë taksat e tjera. Dhe arritëm që brenda një viti e gjysmë të siguronim 1.6 herë të ardhura më shumë, megjithëse taksat u përgjysmuan, se sa viti më i mirë i qeverisës më pashme që ishte qeveria Nanos. Pse? Shumë e thjeshtë. Bizneset kalkuluan dhe thanë, me taksa kaq të ulta nuk kemi fare nevojë të mbajmë regjistra të 2 fisht apo 3 fisht. Nuk kemi nevojë të korruptojmë inspektorët. Ne do t'i bindemi sistemit sepse të paktën flem gjumë rehat. E para, e dyta, reformë rregullatore për spari. Ju e mbani mend çfarë ke bërë qeveria Berisha në 2005-2006, regjistrimi i biznesit në një sportel të vetëm, eliminim drastik të lejeve, licencave, reforma në inspektim, të gjitha këto janë zhbërë sot, duhet ta ribëjmë nga e para. Dhe së fundi një reformë strukturore e mirëfillt në ekonomi. Nëse më jepni 2 minuta duhet ta shpjegoj këtë gjë. Personalisht kam qenë gjithmonë i mendimit, sa herë që më pyesnin dikur që kush janë prioritetet strategjike të qeverisë shqiptare, atëherë kur unë isha në qeverisja, përgjigjja ime ishte kjo. Qeveria shqiptare nuk ka prioritete të veçanta, por qeveria shqiptare ja lë tregut vendosë prioritete. Detyra e qeverisë shqiptare është të uli të gjitha pengesat burokratike, të lehtësojë investimet dhe tregu do ta orientojë. Më vjen keq të them. Situata tregon që kam ndryshuar mendim, jo vetëm unë, por një sër ekonomistësh Partisë Demokratike, sepse ajo çka ka shkaktuar pandemia, ka shkaktuar një tërmet të tërë gjeopolitik dhe tregtar në të gjithë globin. Bota që ne njohim në dekadën që do të vijë nuk ka qenë më njëjtë. Dhe këtu duhet të tregojmë të zgjuar. Nuk mund t'ia lëmë dot tregut të vendos, por duhet kemi prioritete të sakta qeveritare, veçanërisht për ato sektorë të cilët ne na interesojnë shumë. Dhe programi i ri i Partisë Demokratike ka për ta patur këtë gjë me shumicë, do të thoja. Pra, le të themi që kemi ndërmend ta ndryshojmë të gjithë sistemin dhe ta risetapojmë sistemin, ta ributojmë sistemin. Sepse jo se duam të bëjmë eksperiment, por këtu ku kam mbritur, kjo është e vetmja rrugë për të rindezur motorët e ekonomisë. Më shumë para, pra individ më i pasur, kompani më e pasur, shqiptarët e dinë mirë ku i çojnë parat e tyre, shtet sa më i vogël. Do mbrim në atë që kemi qenë dikur, vetëm 28% apo 27% të GDP-s për shpenzime të prodhimit brendshëm brute, për shpenzime mbajtje qeveritare. Sot është 33-34, që për të kuptuar për çfarë flas. Çfarë do të bëni me klasën, me shtresën, me si thua të oligarkëve të së majtëve? Do ta shkrini, do ta çbëni? Keni një plan se jeni duke kryqëzuar oligarkët, ë? Jo, nuk kemi kryqëzuar. Nuk po e kryqëzoni. Kryqëzimi nuk ka filluar. Nuk ka filluar. Okej. Pra, keni një plan se çfarë do bëni me oligarkët? Sigurisht që kemi. Do t'i taksoni, do t'i hapni regjistrat, do t'i merrni parat? Jo, nuk kemi 46 dhe nuk kemi për ta bërë kur këtë. Keni një gjë që plani është që brenda besoj 6 mujorit të parë, të gjitha ato koncensione PPP-ra, të cilat janë lehtësisht të kuptueshme që janë në kundërshtim me interesin publik, që çojmë para nga buxheti i shtetit me fitim shumë të lehtë te xhepat e 10-12. Dakor. Ta shtuqytur oligark janë miq ekonomik, të gjitha këto do të zhbëhen. Kjo është diçka e marr fund dhe e vendosur. Nëse ne nuk bëjmë këtë, nuk meritojmë më të qeverisën. Kaq e thjeshtë. Ç'do të bëni me oligarkët e Partisë Demokratike? Kush janë ata? Ata që do të vinë. Çdo parti ka oligarkët e vet. Edhe ju kur ishit në fuqi, kur ishit në pushtet, kishit dhe ju një grup oligarkës, apo jo? Kemi realistë, ne nuk vim nga Marsi. Sigurisht. Shpresoj që qeveria e Partisë Demokratike të jetë shumë fort e vendosur eksaktësisht, jo thjesht, shikoni, ka një linjë shumë të hollë që ndan bashkëpunimin midis biznesit dhe qeverisë, dhe kjo gjë ndodh pothuajse gjithmonë, dhe korruptimit të qeverisë nga biznesi. Ne duam të mbështesim biznesin dhe nuk do të ishte detyrë, nuk do të bënim detyrën tonë patriotike pa e bërë këtë gjë. Por mbështetja e biznesit X nuk mund të vijë kurrë për shpenzim të biznesit Y dhe biznesit Z. Pra, ne nuk mund të mbështesim dhe nuk mund ndihmojmë me akte të cilët dëmtojmë konkurrencën, mbyllin tregun e lirë, siç ndodh këtu. Nuk mundet dot që më shumë se 40% e prokurimit publike të shkojnë
pagar. Kjo është një shifër, e dini sa ka pasi qeveria Berisha këtë shifër? 7%. Prokurimi elektronik, ju e mbani mend. Vetëm 7%. Sot e kemi 40%. Kjo tregon shumë se ku ka mbritur. Nuk mundet dot që gjitha parat i çojmë në koncensione. Koncensionet në mos do të stopohen, sepse unë nuk jam për të stopuar, është një mekanizëm shumë interesant, por ne kemi nevojë të ngrejmë struktura shumë të forta të kontrollit të koncensioneve dhe të kemi debate publike për çdo lloj koncensioni. Se nuk e hasim në diskurin politik të zotit Basha dhe të anturażhit të tij, përveç fjalës denoncim, nuk e hasim fjalën ndëshkim. Ndoshta nuk e keni hasur me fjalën ndëshkim, por e keni hasur me le të themi sinonime të ngjashme. Okay. Por unë do të thoja këtë gjë që nuk bëhet fjalë, do t'ingëllonte ndoshta shumë e ashpër edhe në gojën e zotit Basha përdorimi i fjalës ndëshkim, sepse duket sikur hakmarrja i ka zënë syt atij dhe të tjerëve që duan të vinë patjetër në pushtet. Dhe kjo është prap një, le të themi, një linjë shumë e brisht për të mbajtur në diskursin publik. Ajo që është e rëndësishme për ne, dhe këtu unë nesër, kudo që t'jam qeveri apo në parlament, do ta ngreh këtë çështje më të madhe. Ne duhet t'i japim fund kulturës së mos ndëshkimit dhe ne duhet t'rregojmë me vepra, jo me fjalë, që ai që ka abuzuar me pasurinë publike, ai që ka abuzuar me shoqërinë shqiptare, do të marrë dënimin që meriton. Kjo është diçka që nëse nuk ndodh, kjo shoqëri hyn në probleme shumë të mëdha. Ne duhet të shënojmë pikën e kthesës dhe ekzekutivi i nesërm ka për ta shënuar pikën e kthesës. Flasim pak për PD-n politike. Çfarë ju tregojnë sondazhet tuaja që keni bërë kohët e fundit? Nëse mund të më thoni diçka. Ku ndodhet sot PD-ja? Në sondazhet tuaja. Partia e parë politike në vend. Jeni sigurt me ata që i bëjnë sondazhet? Ata që e bëjnë sondazhet janë të sigurt dhe janë shumë profesionistë. Dhe ju them dhe diçka që keni gjithë drejtën të dyshoni, sepse loja e partive politike me sondazhet e tillë, por mjafton të shikoni. Ishim të njëjti sondazhisht që i thonin zotit Basha në 2017 jemi mirë parti e parë. Beshaka. Mjafton nëse doni të shikoni sa të vërteta janë fjalët e mia apo të fjalët të zotit Basha, kur i ka shprehur këto, mjafton të shikoni reagimin përpara 2 ditësh kryeministrit, i cili doli në konferencë shtypit dhe tha: unë do ndryshoj kushtetutën, sepse nuk më pëlqen që ju të bëni koalicion. Pra, është njësoj si kur t'i thuhet lojtarëve të futbollit 5 minuta para ndeshjes që shikoni, unë nuk do luaj futboll, ju do të luani futboll me të njëjtat rregullta, po unë nuk do luaj futboll. Për ju porta do të jetë 3 metra më e gjerë, unë do të marr penallti sa herë që të mteket, sepse kam të pamundur të fitoj ndryshe me ju. Pra, mjafton reagimi i Edi Ramës në konferencë shtypi për të kuptuar sa e vërtet është kjo që themon. Partia Demokratike për momentin me pik në diferencë, nuk janë 2 shifrore, është vetëm 1 shifrore, por ka për të bërë 2 shifrore, është parti e parë. Dhe çfarë do lloj akrobacish që të bëjë Edi Rama, nuk e shpëton dot nga ajo që do ndodhë, që është rotacioni. Dhe siç sa zoti Basha, se kjo është interesante dhe duhet teksuar, çështja është rotacioni do të ndodhi në mënyrë normale, siç ka ndodhur 2005-2013, apo të ndodhi me kosto për shoqërinë. Juve flisni rotacione, Pse nuk thoni ndryshimi madh, po thoni rotacion? Do ta themi gjatë fushatës, por për momentin është ndryshim pushteti. Sepse kur thua rotacion do thotë që të heqim disa oligarkë dhe të vëmë disa oligarkë të tjerë. Jo, ne po flisim për partinë që qeverisë. Dakor. Puna është ne presim ndryshimin. Ata që po na ndjekin presin ndryshimin. Edhe unë pres ndryshimin. Dhe ndryshimi vjen me frymë, no. Edhe unë pres. Pse PD-ja nuk po krijon frymë? Kur them frymë, e mbaroj. Frymë do të thotë mos kenë vend sheshet dhe bulevardet e Tiranës nga një protest që do t'ja bënte PD-ja kështu. Nuk e kam parë një gjë të tillë. Ama 6 muaj më parë keni parë protesta shumë të mëdha të Partisë Demokratike. Është e vërtetë kjo? Dakor. Keni parë vërtet ndër protestat më të mëdha të organizuara ndonjëherë. Në rumunët hungarezët në një vit më parë. Atëherë hidhemi në pyetjen tuaj të mëparshme, ku qëndron kultura e ndjeshmërisë sociale në Shqipëri dhe përgjegjësia personale. Unë mendoj që partia politike është një element i domosdoshëm, por jo i mjaftueshëm apo gjithëpërfshirës për sa i përket shoqërisë. Domethënë, përgjegjësia e Partisë Demokratike, që është opozita në këtë rast, është të ngrej kauzat e duhura dhe t'i parashtrojë ato para publikut në mënyrën e duhur.
dhe të thras organizime, tubime, protesta. Por a mendoni që kanë përgjegjësi këtu dhe ata të cilët bien dakord nga mëngjesi në darkë, në zë me zë të lartë në Partinë Demokratike dhe pastaj ditën e fundit nuk shfaqen në protestë, dhe jo për çështjet Partisë Demokratike, po çështjet jetës tyre. Kriminalizimi nuk është thjesht çështje Partisë Demokratike. Mbi të gjitha është çështje e ardhmës fëmijëve tanë apo jo. Në ka një gjë për të cilët të majtët djathtë duhet çohen, është pikërisht çështja, po marr kriminalizimin, se është çështja më e ndjeshme. Kur Lulzim Basha dilte atje dhe bërtiste dhe thoshte emër dhe mbiemër, edhe të majtët duhet dilnin, sepse ka lidhje me jetën e fëmijëve të tyre, me shtetin e tyre. Ja pra, ku jemi përsëri në atë pyetje. Po ky 26% që tham në fillim të emisionit që është në kufirin e mbjetesës, a dilte vallë? Duhen sondazhe shumë tollësishme për këtë. 26%. Po unë ju them që stresa e mesme dilte. Nuk ka me çfarë të fshqehet, imagjinoni. Eci më tej, cila është pika e fortë që ka sot, mund edhe mos ta ketë shprehur, që ka sot si aset Partia Demokratike? Është një aset politik, ekonomik apo social, ka një pikë të fortë me cilën një kartë me cilën do ta luaj? Besoj karta e ekonomisë ka për të qenë kali betejës. Sepse ne jemi këtu për t'i dhënë drejtim shqetësimeve të shoqërisë. Kjo është dhe vlera e Partisë Demokratike brenda kredove tona filozofisë qendrës djathtë. Dhe në këtë rast, nëse ne nuk i japim shqetësim ekonomisë, e cila është jeta në fund të ditës, ne nuk kemi bërë asgjë. Mund të dalim të flasim për artin, për futbollin, qoftë edhe për gjeologjin dhe për motin, por nuk janë këto atë që njerëzit presin. Njerëzit sot janë thellësisht të pasigurt për dy arsye. Ekonomia është në drejtim paditur dhe nuk kuptohet çfarë po ndodh me pandeminë, ose më saktë, është kuptuar që pandemia është jashtë kontrollit. Atëherë, nëse më pyesni sot, jo thjesht një lexues të painformuar apo një stres i cili nuk para i pëlqen lajmet. Ne të dy që jemi këtu nuk e dim çfarë do të ndodh as me pandeminë, as me ekonominë total. Dhe këtu është problemi kryesor. Ne duhet të ofrojmë siguri, dhe siguria është ekonomia. Do bëjmë gjithçka që ekonominë ta çojmë, ta ngrem dhe brenda 2 viteve do shikojnë rezultate të jashtëzakonshme. 2 vitet e para të Partisë Demokratike rezultate të jashtëzakonshme. Këtë do ta bëjmë. Më pëlqeve që nuk e përmendë kalin e betejës, një tjetër kal beteje, hapjen e PD-s. Dhe thotë një ekonomist, ke një ekonomist prevalon ekonomia. Po jam dhe politikan në një. Çfarë roli do të luaj hapja? Fjala hapje është një fjalë që është misleading apo na çon drejtimin e gabuar në këtë çast. Unë mendoj që partitë politike janë gjithmonë të nevojshme që në situata të caktuara të hapen. Me hapje nuk kuptoj prurjet e reja. Prurje të cilat vinë nga bota akademike, nga arti, kultura, nga shkenca, dhe të tilla realisht Partia Demokratike ka pasur në dy faza. Unë besoj ka qenë viti 2004 nëpërmjet Komitetit të Orientimit të Politikave dhe faza 2017-2018 nëpërmjet të rinjve që erdhën në Partinë Demokratike. Them që asaj që ju i referoni nuk do ta konsideroja eksaktësisht hapje, por ndoshta rikthim të kontributorëve, nëse mund ta quajmë kështu. Eno, demokratët e thjesht të pyesin në inboxin tim dhe demokrati thjesht nuk fal. E thot në sy, shikoni se çfarë thot njëri prej. Partia jon doli nga parlamenti, pse nuk i çoi gjërat deri në fund? A ka humbur elektorat sepse është sjell në mënyrë frikacake? E përshëndes këtë të panjohur që më shkruan. Në mënyrë frikacake thot. Ai thot, a mos është një demokrat që na do të mirën? Po sigurisht pra. E qartë. Ashtu. Dikur thuaj që vazhdon zotëria, që po e nxorë gaburën nga klëfi, duhet të shtiesh ose për ndryshe futen në etj. Si do ta bëni juve ta ktheni atë armatë të madhe demokratësh që ju braktisën në 2017? Ju jeni dakord besoj që pati një hemorragji diku ke 200.000. Ndoshta shifra nuk është eksakt, por që pati një rrjedhje të votave. Atëherë si do ta riktheni? Me besim, nuk kam mënyrë tjetër për ta rikthyer. Me besim. Dhe besimi fillon tek leadershipi i Partisë Demokratike. Vazhdon me ata që do të përfaqësojnë Partinë Demokratike në parlament dhe në ekzekutiv, dhe vazhdon më tutje me Partinë Demokratike nesër në pushtet, e cila është e detyruar të mbaj këto që ne jemi duke premtuar sot. Dhe jo me lojra politike. Jo me lojra politike. Nuk e di ç'fjala do të thotë lojra politike, por
Por ajo që them është kjo, që nëse ne nuk mbajmë këto që zotohemi sot, unë do jem kritiku i parë i Partisë Demokratike nesër në pushtet. A ka guxim dikush të kritikoj sot liderin në një parti? Sigurisht, pafund. Nuk po flas dot për Partinë Socialiste, se nuk i di se si janë gjërat, por t'jeni të sigurt që... Çfarë fature ka një njeri që kritikon? Ka faturën e Josefinës, a Silvatozit, të Bodes, të Rulit, apo? Shpyetje me kurth që po më bëni. Jo, thjesht, se si më erdhi. Atëre, varet për çfarë kritikon dhe në çfarë mënyrë kritikon. Unë ju them që nëse kritikoni në mënyrën e duhur, me bonsensin për ta përmirësuar gjën dhe jo për ta goditur liderin në mënyrë të pabes, apo sepse nuk është thjesht fjala, le të themi, goditja e Lulzim Bashës, por Lulzim Basha duam, nuk duam ne sot, është Partia Demokratike. Dhe çdo goditje nën brez që i shkon Lulzim Bashës e pëson demokratia, e pëson Partia Demokratike. Je duke thënë që partia është e mveri, ky është koncept tipik sovjetik. Ky është një koncept sovjetik me cilin e jemi rritur. Kur themi partia nuk kuptojmë Leninin, vice versa, po gjithsesi. Okej, nuk është kjo. Nuk është kjo. Po se sa po thatë, PD-ja është Lulzim Basha. Po, patjetër. PD-ja është ai demokrati thjesht. PD-ja jam dhe ai që do Partinë Demokratike. Do doja të pyesja Eno, sa në selin tuaj e duan të djathtën, e duan Partinë Demokratike? Të gjithë ata që janë në selin tonë e dashurojnë, nuk e duan. Por le t'i kthehemi kësaj që thatë për të thënë këtë gjë. Nuk mund të ndash dot liderin modern nga partia sot. Aq më tepër që lideri do konkurroj për të qenë kryeministri të ardhshëm. Dhe meqense bëhet fjalë për kritik, unë i them për çfarë kritike bëhet fjalë. Në çfarë mënyrë thuhet ajo? Thuhet për t'i thënë liderit që duhet përmirësuar, apo thuhet publikisht për ta goditur liderin dhe në çastet kur ai nuk ka faj. Dhe kjo ndan shumë në mendimin tim personal. Kjo ndan të gjithën. Ja përgjigje dhe pyetjes tuaj për emrat që më përmendët. Okej. Sa pas kam sot, randodh, si është sot një demokrat në një dek të PD-s? është i zhgënjur nga juve, është shpresë dhënës, pra është gjithë shpresë, është dyshues me këto që po ndodhin? Ti ke kontakte, besoj. Kam shumë kontakte. Më thuaj si është sot. Besoj që çasti i thyerjes së shpresës dhe pak më tej dyshimit ka kaluar totalisht. Ajo që ne kërkohet sot me shumë gurm dhe them dëshmërisht këtë gjë është na thonë nuk ka nevojë për asgjë tjetër, vetëm caktoni datën e zgjedhjeve. Kjo është ajo që na kërkohet. I gjithë struktura e Partisë Demokratike është gati në mënyrë absolute të hyjë në zgjedhje sa më parë që të jetë e mundur ato. Qofshin në afatin e tyre ligjor, qofshin ndoshta edhe zgjedhjet parakoshme, sepse nuk i dihet asnjëherë çfarë ndodh. Pra, këtë herë nuk do të tradhtohet e djathta nga, nuk mendoj se do të tradhtohet e djathta nga një segment i Partisë Demokratike. Nëse i referoni gjithmonë 2017-ës dhe problemet kryesor që ka pasur 2017-a. Sepse u krijua çadra, Eno, Republika e Re, apo jo? Po. Ne ishim ata që kishim shpresë ka ajo çadër. Po. Them ne, juve. Të gjithë bien dakord që problemi kryesor i 2017-ës ka qenë listat e deputetëve. Okej. Ky është problemi kryesor, për cilën dhe zoti Basha ka mbajtur qëndrimin e tij dhe ka kërkuar ndjes. Pikërisht për t'i dalë përpara kësaj gjëje dhe më lejoni të flas këtu, më jepni 1 minutë, ndoshta jam në tejkalim të kohës. Lejojmë dot 1 minutë zotin Eno? Me kushtin që jam interesuar. Okej, Regjian thot po. Ne jemi në një proces që nuk ka ndodhur asnjëherë në asnjë parti, jo thjesht të qendrës djathtë në Ballkane më gjerë, por edhe të qendrës majtë, që ka lidhje me përzgjedhjen dhe marrjen e kandidaturave nga baza. E gjitha kjo do të shkojë në një komision të vlerësimit kandidaturave me figura senioritet Partisë Demokratike, të cilët kanë treguar që nuk bien dakord kollaj me liderin dhe do t'i nënshtrohet diskutimit pastaj në kryesi dhe Këshill Kombëtar. E gjithë kjo më jep të gjithë garancinë që listat e ardhshme të Partisë Demokratike do të jenë lista super politike me njerëzit më të mirë të përfaqësues të Partisë Demokratike. Dhe këtë e them me ndeshmëri, jo thjesht për retorikë politike këtu dhe ju. Ne do të jemi këtu, ju do të jeni këtu për të konfirmuar të gjithë profecit e zotit Eno Bozdo, miku tim. E falenderoj fort që ishte me mua. Fakti që i lash gjithë këtë super hapësirë do thotë që ja vlen
në të dëgjosh si ku në ridëgjuam së bashku disa nga argumentet tuaj. Dhe uroj një mazit të tjetë. Gjithashtu, Ne faleminderit. ishim bashkë, takohemi nesër në 18 me të tjerë, të ftuar tema të tjera, Covid-19, Covid i politikës, deri atëherë kemi kohë. Kalofshi qetë.